We spent over $1 trillion. Ditën e sotme talibanët hynë në kryeqytetin Afganistanit në Kabul, ku janë forcat e NATO-s dhe ushtria vendese. Pas 20 viteve NATO tregon dobësi dhe të rriqet, ndërsa talibanët morën një shtet të madh në lindjen e mesme. Akuza dhe kundrakuza kishte sot nga kancelari, politikan, ish president e ish ministra mbrojtje të disa shteteve, se si arritën talibanët të marrin një shtet komplet. Por kjo histori do të vazhdojë në ditët e ardhshme, sepse dështoi perëndimin në Afganistan. E ndërkohë në Tiranë ka filluar loja se kush do të duket para SBA-s si më amerikan se vetë amerikanët. NATO ose më saktë SBA-i ka kërkuar Shqipërisë dhe Kosovës që të pranojnë një numër të madh të pjesëtarëve të forcave ndihmëse pro-amerikane në Afganistan. Kjo duhet pranuar pas një mëdyshje, pasi jemi popull që kemi vuajtur ndër shekuj, por miqësinë dhe besën e kemi ruajtur si traditë të çmuar. Ndaj dhe nuk ka asnjë hezitim në këtë rast, aq më tepër se Shqipëria është dhe anëtare e NATO-s dhe ka detyrime ndaj saj. Por ajo që vjet re sot është se përsëri fillon loja politike mes kryeministrit dhe opozitës duke përdorur çështjen afgane. Kryeministri Edi Rama reagoi sot në mëngjes për këtë kërkesë amerikane. Ai shkroi se është e vërtetë se ditët e fundit qeveria amerikane i ka kërkuar Shqipërisë të vlerësojë nëse mund të shërbejë si një vend tranzit për një numër të caktuar emigrantësh politik afgan, të cilët destinacioni fundor kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe pa diskutim që ne nuk do të themi jo, theksoi kryeministri Edi Rama duke kujtuar se vite më parë Shqipëria ka bërë të njëjtin gjë me afro 2000 mujahedinëve, antar të opozitës iraniane të cilët jetojnë në një zonë pranë Tiranës edhe Durrësit. Kryeministri më pas është sulmuar në Facebook nga ndjekësit, ndërsa reagimi kryeministror është epik si për erë, duke e quajtur komentuesit si demokrat të Berishës. Shpjegimi i Ramës në Facebook më shumë se sqarues ngre pikpyetje të tjera. Sa është numri i afganëve që do të sillet në Shqipëri nga institucione shoqërore që përmend kryeministri Edi Rama? Kush janë këto institucione? Ku do të ngrihen kampet e strehimit të tyre? Sa kohë do të qëndrojnë në vendin tonë? Sa do të shpenzojë shteti shqiptar për t'i strehuar? Sa janë kapacitetet e Shqipërisë dhe a kanë nisur përgatitjet për të strehuar afganët nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës pranojnë të sjellin edhe në Shqipëri? Ndërsa pyetjet për një operacion të tillë janë të shumta, por qeveria nuk ka ndejuar të jap asnjë informacion për publikun deripara se të dilte lajmi Reuters. Edi Rama i kreu veprimin pro-amerikan, por asnjë nuk do ta kundërshtonte dhe nuk kishte pse të merrte rolin e heroit. Më pas doli Lulzim Basha dhe tha se duhen pranuar afganët, por nuk ndjenjë pas sulmuar Ramën. Rreziqet mbi identitetin ton kombëtar si pasojë e shpopullimit të Shqipërisë nuk lindin si pasojë e zgjedhjeve strategjike në kuadër të NATO-s dhe bashkëpunimit strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por për shkak të keqëvërisjes së pakicës që ka bërë vendin të pajetueshëm për qytetarët. Sikurse është detyra jon të jemi në lartësinë e angazhimeve ndërkombëtare, është po ashtu detyra jon të jemi në lartësinë e sfidave që ka Shqipëria për të patur një qeveri që punon për njerëzit dhe mbështet aspiratat e tyre legjitime për të jetuar me dinjitet dhe mirëqenie në vendin tonë, tha ndër të tjera Lulzim Basha. Nuk mungoi Sali Berisha si për erë. Ai tha se me këtë rast le t'i themi zografit bis se ardhi afganëve nuk të ecë ziftin e vasalit të serbomadhit Vučić apo të antishqiptarit që mohon gjenocidin ciklik të serbëve në Kosovë. Ardhja afganëve në Shqipëri nuk të lën duart nga thikat që ke ti për llogaritë e padronit tënd dhe si tradhtari kombit shqiptar i futë pas shpinë e Kosovës. Ndaj dhe duke ju uruar misardhjen refugjatëve afganë në Shqipëri, dënoj me ashpërsi më të madhe përpjekjen banale prej ordinerit Edvin Kristaq Ramës për të shpërlar fytyrën e tij të nxirr dhe për të ndërtuar me sharje të ulta suksesin mbi një dramë të thellë njerëzore, kështu shkruan Sali Berisha në Facebook. Ndërkohë që presidenca nuk ka asnjë informacion në lidhje me kërkesën amerikane drejtuar Shqipërisë, por dhe Ilir Meta do të nxjerr statusin se ai do të rrjeshtohet pro afganëve që sjell Amerika nga Kabuli. E gjithë kjo retorik politike mund t'i kursej populli shqiptar në një ditë të diele pushimi, kur dhe temperaturat dhe varfëri ekonomike ja kanë zhuritur mendjen edhe trupin.